tregohet se një burr dëgjoi se disa njerëz adhuronin një pemë në vend të Zotit. I revoltuar nga kjo që dëgjoi, ai e rëmbeu e mori sapatën apo sakicën dhe u nis drejt pemës që ta pres. Në rrugë u shfaq shejtani i mallkuar me pamjen e një burri të moshuar dhe i tha: "Për ku qen ke nisur kështu?" Ki burri thotë se dua të pres pemën të cilën këta njerëz adhurojnë në vend të Zotit. "E ç'të duhet ti kjo punë?" i thot shejtani i mallkuar. "Pas ke lënë adhurimin dhe përkushtimin tënd të përditshëm për t'u marrë me pemën e këtyre njerëzve. Edhe nëse u apret pemën, ata do të gjejnë një pemë tjetër për ta adhuruar." Ky njeri i thot se jo, do ta pres pemën. "Mirë," i thot shejtani, "por do të kesh punë me mua, nuk të lejoj ta bësh këtë." Kur e pa seriozitetin ati buri plak dhe që e pengon të nga rruga e ti, ki besimtari i kërceu sipër dhe e palosi me njëherë për dhe. Shejtani i zën ngusht i tha: "Më lër të ngrihem se dua të të them diçka të rëndësishme." Pas e lëshoi, a i tha: "Dëgjo, more birë, Zoti nuk të ka ngarkuar ti me përgjegjësinë e prerjes së kësaj peme, prandaj përse nuk merresh me punët e tua më mirë? Ka njerëz të tjerë sa të duash që mund të presin pemën, po të doj Zoti urdhëron ata dhe e presin sa hap e mbyll sy." Ki njeri, ki besimtar, i thot: "Kam baruar kjo punë o xhaxha, unë do e heq qafe atë pemë." "Mirë, po përse të mos bijem në ujdi për diçka më të mirë se sa kjo që dëshiron të bësh?" i thot shejtani i mallkuar. Ki besimtari thot: "E çfarë na qenë ka kjo?" "Po ja, ti e," i thot shejtani, "një njeri i varfër dhe plot hale. Ndoshta kush e di sa herë ke dashur të bësh mirë vlezërve, fqinjeve dhe farefisit, por kushtet ekonomike nuk të kanë lejuar." "Edhe çfarë pastaj?" i thot ki besimtari. Shejtani i thot: "Hiq dorë nga prerja e pemës dhe unë të premtoj se çdo ditë në mëngjes kur të zgjohesh nga gjumi do të gjesh di Napoleona Floriri. Meri dhe shpenzoj për t'i plotësuar nevojat e tua, të dalin e të teprojnë. Mund edhe të japësh sadaka me to. A nuk është më e vlefshme kjo se sa ta presësh këtë pemë që adhurojnë njerëzit? Edhe po apreve, ata do të gjejnë një pemë tjetër. Mos më thuaj se do të qëndrosh gjithë ditën me sopat krahëve duke prerë pemën që adhurojnë njerëzit. Di Napoleona Floriri do i gjesh çdo ditë në një stok. Ja ku e ke edhe besën time." Dhe i zgjati dorën shajtani i mallkuar në formën e plakut. Buri besimtar hyri në mendimet e thella dhe pas pak i tha: "Të vërtetën e ke thonë. Të nesërmen me t'i dal gjumi, futi dorën poshtë qastokut dhe si t'i shkëlqien kur gishtat i prekën Napoleonat e Floridit." E njëjta gjë i ndodhi edhe ditën e dytë, por në ditën e tretë nuk i gjeti Napoleonat plot shkëlqim. Gjithë i natë dhe unis drejt pemës që t'a presë. Në rrugë i doli sëri shejtani me pamjen ati plaku të moshuar që e kishte takuar edhe herën e parë. A i tha: "Për ku je nisur kështu? Pse," i thot ki, "nuk e dit ke zotrote, ta pres pemën." "Haroje," i thot atë punë. Me njëherë besimtari i u hodh si për plakut, por nuk ishte më ai pari. Tashmë plaku e rëzoi dhe përplasi për tokë dhe pastaj i tha: "Nëse nuk heq dorë nga prerja e pemës, do të të vras." Ki njeri, ki besimtari, i thot: "Më lësho dhe më thuaj si më munde këtë herë." Herën e parë, i thot shejtani në formën e plakut, kur zemrimin e kishe sinqerisht për hatër të Allahut, Allahu mi hoqi të gjitha fuqit dhe më munde krejt kollaj. Sa kaq këtë herë zemrimi it nuk ishte për hatër të Allahut, por ishte për hatër të florinjeve dhe të mirave materiale, prandaj edhe të mundat.